Ajo që ka ndodhur dje, sigurisht është një lajm i keq për Shqipërinë. Pse? Sepse Sali Berisha, më shumë se sa kryetari i Partisë Demokratike apo lideri historik i saj, kryeministri apo presidenti i zgjedhur me votat e saj, kjo që ndodhi dje sigurisht për një moment në la pa tekst. Është një vendim i një fuqie mallore, një fuqie aleate, një fuqie mike. Dhe sot që flasim, me rezulton që Sali Berisha është një lider pro-amerikan, mbasi lideri më pro-amerikan në hapësirën shqiptare për kombin shqiptar. Dhe di që në momente kruçale, ka qenë mik i presidentëve amerikan, është pritur si askush tjetër me topa nga presidenti Bush në shpinë në zyrën ovale. Dhe ka pritur Bushin e ri në Tiranë, presidentin e Amerikës, i cili tha koha është tani për pavarësinë e Kosovës. Sali Berisha është njeriu i integrimeve, në kuptimin e një raport me Europën, por marrë një intensivë me Amerikën, ka futur Shqipërinë në NATO.